2020 ka qenë një vit i vështirë për shkak të situatës e krijuar nga COVID-19. Për këtë arsye, data 25 dhjetor merr një kuptim të veçantë. Lindja e Krishtit ka ringjallur shpresën se drita do të mbizotërojë. Besimtarët e shumtë janë drejtuar gjatë gjithë ditës së sotme kishës ortodokse të apostull Pavlit dhe Shënastit për të celebruar këtë ditë të shenjtë për ta. Urimi është i njëjtë: gëzuar Krishtlindjen me shpresën që do të vinë ditë më të mira. Uroj gjithë shqiptarëve kudo që janë, gëzuar Krishtlindjen dhe vitin e ri, qoftë vit i mbar si ky vit. Mos ardh më. Ka qenë një vit i vështirë. Shumë i vështirë, nga çdo anë. Domethënë festohet ndryshe këtë vit apo? Po, po, po. Si do të festoni? Me familjen. Gëzuar. Gëzim pak. Gëzuar Krishtlindjet. Ka qenë një vit i vështirë ky apo jo? Inshallah qoftë një vit i mar ky që vjen, viti 21. Kënë mira njerëzit gjithë, kënë shnet, kënë jetë. Gëzuar për shumë vjet. Çfarë themi, s'ka gëzim më të madh për Krishtlindje. Gjithmonë, po jam. Një vit i vështirë. Vit i vështirë ishte, po për Zotin s'ka ditë vështirë. Ka gjithmonë shpresë ke Zoti. Edhe televizioni Adrianet i uron të gjithë besimtarëve të krishterë gëzuar Krishtlindjen, me shpresën që drita e kësaj dite të shenjtë do të na ndriçojë rrugtimin dhe do ta largojë errësirën.